realisht qashtu është. Është një ditë shumë që shtet populli pika pika mbushet puse, qashtu është me kutinë e donacioneve, kemi arrit me përfshi shumë projekte ka aspekti i mbledhjes së fondeve të departamentit për mbledhje të fondeve. Kjo quhet aktiviteti donation boxes, në më thonë kutia donacioneve. Me këtë kuti kemi arrit me përfshi disa familje që kanë dhënë kanë arë me kërkesa urgjente për shërën për shumë të fëmijëve. Kjo është si fond, e qume si fond general edhe e dedikojmë për fushat caktume që janë ma urgjente. Në këtë rast, shumë i të lëkos e gjejmë për shumë nëse... Pa pas shumë nevoj për miratim. Për miratim. Në thonë, mbledhet menajmenti edhe i programit, departamentet e ndryshme edhe vendosin bashkarisht se kjo është nevoja urgjente, imediate për qëta dhe nëse mundan me kontribuon që drejtem. Kështu që ato shfrytëzohen për sidomos në qëtë aspektin e shërimit fëmijëve kur ka që se nevoja, se si organizat nuk e kemi shumë të fokusuar të, e kemi projekte shëndetësore, po jo individuale, për shembull nëse vjen dikush me kancer, këto rastet që i kemi. Qëta konkretisht bën ekipa mjekësore? Tash në ekipa mjekësore është shërbime shëndetësore shtëpiake, të në familje që s'kan të vjetër me kancer, me sëmundje kronike, gjatë që rrimë shkon ekipi. Shkon ekipi edhe e i jep shërbimin edhe mundohet me... Sa të familje që s'kan mundësi dhe më thonë me ofruc, të ata ekipa jonë shkon në familje edhe i jep kontributin, shërbimin. Po për këto donacionet generale, local donation, që pithoj na që i ki pa dhe të, si gjamia dvogla, kontributit të tëre shkon si domas për shërimin e fëmijëve. Me qenë se normal nuk o shumë e madhe, po sa do që kemi mundësi me kontribuojmë. E shfrytëzojnë gjitha rrugët e mundshme. Gjitha rrugët. Përveç donatorve të jashtëm, se prej partnerve, po thë që e keni mbështetje, prej Kosovës, a keni mundë një prej institucioneve të që kanë mbështetje, apo veç keni jetë mbështetje? Realisht na me komuna po bëna bashkëfinancem. Do më thonë 60% na, 40% ata. Kështu që është një kombinim. Bashkarisht po mundohemi me arrit objektivat tona. Kemi marrë edhe një donacion prej Ministrisë Financave gjatë kohës Covidit për shpëndarje të pakove ushqimore. E kemi marrë edhe si organizat këtë donacion prej tëre dhe kemi arrit me realizu shumë shpejt edhe mënyrën matë efektive të mundshme. Si stash e kemi një staf shumë të dedikum. Mos me haru edhe aktivitetet e tjera, me qenë se jemi këtu për mi prezentu, kemi edhe aktivitetin e çantave shkollore që edhe gjdo fillim të vitit të ri akademik. Projekte sezonale i kemi kryesore.